Miliona burra dhe gra vuajnë nga dhimbje kronike të kyçeve, ngurtësim në mëngjes, çarje në gjunjë dhe shpatulla, inflamacion dhe lëvizshmëri të kufizuar për shkak të artritit, plakjes ose stresit të përditshëm. A po kërkoni një zgjidhje 100 natyrale, të fuqishme dhe të sigurt që eliminon dhimbjen në rrënjë, rindërton kërcin dhe ju jep liri të plotë lëvizjeje pa qetësues kimik të dhimbjeve ose kirurgji? Versatil Pro është suplementi revolucionar i projektuar posaçërisht për të luftuar të gjitha llojet e dhimbjeve të kyçeve, për të rigjeneruar indet dhe për të rivendosur funksionin rinor të kyçeve vetëm në pak javë. Në këtë postim, ne zbulojmë gjithçka që duhet të dini rreth Versatil Pro, përfitimet e tij të mahnitshme dhe si ta përdorni atë për rezultate të shpejta, të dukshme dhe të qëndrueshme. Çfarë është Versatil Pro? Kapsulat Versatil Pro janë kapsula 100 natyrale, që përthithen shpejt, me një formulë shumë të përqendruar që përmban kolagjen UCI të patentuar, kolagjen biocell glukozamin, kondroitin MSM, shafran 95 kurkumin bosellia, acid hialuronik magnez vitamin D3. Prodhuar në laborator të klasit botëror dhe të miratuar nga autoritetet shëndetësore, është ideale për këdo mbi 22 vjeç që dëshiron të heqë qafe dhimbjet e kyçeve pa efekte anësore. Përfitimet e Versatil Pro për nyjet tuaja. Lehtëson dhimbjen dhe inflamacionin që nga java e parë, shumë prej tyre përjetojnë një ulje nga 80 në 0, 10 në 14 ditë. Rindërton kërcin dhe lubrifikon nyjet sikur të ishit në të 30-tat. Eliminon ngurtësinë e mëngjesit dhe rikthen fleksibilitetin e plotë. Ndalon ënjtjen dhe ënjtjen në gjunjë, duar dhe shpinë. Rezultate të përhershme, efekti vazhdon edhe pas përfundimit të trajtimit. 100 i sigurt, nuk dëmton stomakun, mëlçinë ose veshkat. Si funksionon Versatil Pro? Funksionon me një mekanizëm të trefishtë të provuar shkencërisht. Pengon enzimat që shkatërrojnë kërcin. Rindërton kolagjenin dhe indin e nyjeve nga brenda. Zvogëlon inflamacionin e thellë.